komunat konsiderojnë që janë të bllokuara nga ana juaj? Tash, nëse më lejohet, kisha bën një kronologji se si ka ardhur deri këtu ose çka ka ndodhur dhe fillimisht pra ta sqaroj edhe për çka bëhet fjalë. Tyrat vetanakin kryesisht pjesë e buxhetit komunave, cilat i mbledhin vet, pra qoftë përmes tatimit në pronë apo tarifave tjera, apo lejen ndërtimore apo edhe gjobave në trafik ose edhe qiramarrjes. Qiradhënies. Këtë rast. Dhe këto tyra përbëjnë diku 15% për afërsisht të buxheteve të komunave, mesatarisht. Pra dikun është më lart, dikun më poshtë, por 15%. Çka ka ndodhur në kaluamën është tash nëse e marrim sikur këtë, do të thonë secili buxhet në fund të vitit s'ka dhënë. Momentin kur bëhet 31 dhjetor, 12 natës, edhe buxheti i ministrisë time bëhet 00 dhe dohet të hynë fuqi buxheti i vitit të ardhshëm, dhe nëse një ministria apo qeverisë si tërësi i kanë tepruar mjete, nuk është që i bartë. Ato mbesin pjesë e bilancit bankar, mirë po buxheti ndërtohet mbi hyrat e planifikuara, pra hyrat që kemi mbledhur vitin vijus, dhe mbi atë bazë pra e bën edhe planifikimin e shpenzimeve. Pra nuk mund të shpenzosh vitin tjetër hyrat që kemi mbledhur ose të kanë mbetur pa shpenzuar me këtë vit. Tek komunat është bërë një përjashtim për hyrat vetanake, të cilat mbledhen në vitin aktual, me ligjin për menaxhimin e financave publike dhe përgjegjësit, sepse është thënë që nëse një komunë ta zë mbledh në shtator hyra nga tatimi në pronë, mirë po nuk mundet me i shpenzu, se procedurat e prokurimit marrin kohë, drejt lidhet kontrata, as mundet me i shpenzu, atëherë nëse i skadojnë hyrat në mesnatën e 31 dhjetorit, nuk ka fort motiv me i mbledh. Kështu që si te kalimi kësaj situatë është mendua se ku kur është shkruar ligji për menaxhimin e financave publike, që të mundsohet bartja në vitin tjetër. Pra, çka do të mblidhet këtë periudhë pak a shumë, synimi ka qenë të mundsohet të bartet vitin tjetër. Tash komunat, çka ka ndodhur edhe me kuvendet e kaluara që përmes ligjit të buxhetit është te kalu. Pra, kjo realisht konstrukt. Është te kalu dhe është tonë që jo vetëm të vitit aktual, bartën për vitin vijus, po edhe të viteve tjera para prake. E tash për me këthy, për shikust, me sharu, ndoshta me spjegu se qka i bjen, kjo është sikur këto kredite telefonit që i kemi, dhe më thonë, ti e bjen pakon 5 euro, 10 euro për mujore dhe i ki 300 minuta, 500 minuta, në fund të mujit, nëse i ke shpenzu vetëm 100 minuta, mujin tjetër pako e re, pra muj i ri, ti sjell 300, po nuk është 300 plus këto 200, nuk të bartën. Dhe më thonë, në këtë rast, komunat, qka ka ndodhë, në të kaluamën është që i kanë bartë gjitha vitet, duke shku deri në vitin 2015 mrapa. Pra e në projekte që zvarritën në vazhdimësi dhe po të kishin pas vullnetin me i kry, ato projekte i kishin kry. Dhe tash, si ka ardhë deri këtu, situata pra që dvim deri të kjo situatë, është që nësi ju kujtohet, para dy vitesh, për edhe gjatë vitit kaluam, ka pas një blokadë saj përket disa prej marveshjeve ndërkombëtare, pra më zbotim apo rëzim, them, kryesisht nga Lidhja Demokratike e Kosovës, nën argumentin që bilanci bankar është i lartë, pra keni mjetë të mjaftushëm, pëse po merë një kredi. Dhe unë e kam sqaru disa herë që një pjesë e madhe ati bilanci, pra që është të pric, është u takon tyrave të barturat komunave. Dhe më thonë, kush ka qenë Ministrë i Financave din që 4.5% e GDP-së edhe parashijet në ligjin për menaxhimin e financave publike, pra duhet mbahet si rezervë për shpenzime me qenë se ne nuk kemi politika monetare. Pra në të kaluamën, kur GDP-ja ka qenë 6 miliardi, ka rënë ashtu atë 240-250 milion euro. Tash, kur GDP-ja është ofert 9 miliard euro, i bjen bi 400 milion euro. Pra që duhet tjenë pa tjetër. Shto këtu tash janë edhe 200 milion euro tjera që janë të dedikuara. U prej tyre 100, pra kategoria më e madhe e këtyre mjeteve të dedikuara janë të komunave. Të hyra pra të bartura, që bartën në vazhdimësi. Edhe unë këtë kom si edhe një grafikon, pra shifi si është rritë. Shkon në 90 milion euro në vitin 2022 nga 21 milion euro, sa ka qenë. Edhe unë ka rritje enorme, sepse është mos shpenzim. Dhe kjo e rritë pastaj bilancin bankarë. Dhe unë jam mundu të asjaroj opozitës që një pjesë e këtyrë është pra që e rritë bilancin bankarë janë edhe këto tyra të komunave. Më poshtë sun shkaj, përshak se duhet kemë një rezervë si shtetë, duhet të kjetë spaku 2 muj për shpenzime, mirë për nëse dëni, pra mund të shofim të gjemë njëra për të përdorimit më eficient të bugjetit. Mirë për nuk kanë dashur të dëgjojnë, si rezultat, pra në gjatë hartimit të bugjetit, ka ardhë edhe ideja dhe propozimi
në kuadrë të diskutime bugjetore që kemi pas, pra që të bëhet bartja, ashtu si që parashe ligji për menaxhimin e financa publike, pra vetëm tyrat e pashpenzuarat vitit 2022 të barte në vitin vijus për jo tjerat. Kjo është kundërshtu nga opozita dhe është thonë që do të dërgojnë ligjin e bugjetit në gjykatë kushtetuse nëse nuk bëhet dhe kanë propozua mandament. Ne, si lëvizjeve të vendosi, jemi pajtu që në regull, do më thonë që të mësë rezikohet bugjeti, sepse nuk është shështja që do të kishte probleme edhe nga aspekti kushtetus, për që të mësë vanohet, sepse po e shofin që shkojnë ligjet atje pezullohen dhe pastaj kryohen situata paqena dhe që vështirë menaxhohen, kemi thonë në regull, po e pranojmë mandamentin që ka sponsorizu Lidhja Demokratike e Kosovës dhe e ka votu edhe grupi parlamentari lëvizjeve të vendosje. Mirë po ja që, në shkrimin ati amandamenti, pra nuk është se është bërë si duhet. Gjo që është pak sa e qudeqme, sepse, dhe më thonë, një grupë parlamentar që ka një tradit parlamentar është gëgja kohë në kuvend,